Në Durrës vazhdon inspektimi i godinave nga grupi izraelit, është kolonel Golan, I cili është duke komunikuar me gazetarët, tani e ndjekim. And we assume right now that there are the main principles that can help the government and local authorities to repair this country from the start. Ne tani mendojmë se kush janë zgjidhjet e mundshme që mund të ndihmojnë qeverinë dhe vendin tonë për të bërë këto rregullimet që të jenë të nevojshme dhe të ketë një mundësi për të rifilluar. I want to send from this place in this moment, our last day in Durrës, our great thanks and the honor to the government, to Albania government and Prime Minister and the President that escorted us in all our activities and said that the State of Israel will always stand beside Albania. Si dita jone fundit këtu në Shqipëri, dua të falenderoj kryeministrin dhe presidentin për bashkëpunimin që ne kemi pasur. So we are here in the apartment that Prime Minister has visited us 2 days ago, and it was our private project. Ne jemi këtu në apartamentin dhe në objektin që kryeministri e vizitoi para 2 ditësh. Unfortunately, we shall not personally finish this apartment, but I'm sure that the local people here, local engineers, local inspectors, workers, specialists will finish it and send us the pictures. Fatkeqësisht ne nuk mund të jemi për ta vazhduar survejimin në këtë objekt, por gjithsesi është një detyrë që na mbetet neve. Dhe sigurisht që do na kërkoj edhe foto mbasi ti. And it was important for us to do one apartment because every long trip of 1,000 miles starts with one step. Dhe shumë e rëndësishme për ne për të bërë një apartament vetëm, sepse çdo udhtim fillon me një hap, pastaj mund të ketë edhe 1000 hapa mbrapa. But people are very concerned about the safety and the security of their buildings. Is this the real secure way to rebuild them? I would live in this apartment. I would live with my kids in this apartment. We are all professionals. When we look at the citizens, we look at our families. Unë mund vit jetoj në këtë apartament bashkë me fëmijët e mi. When we say that the apartment or the building is secure, it's secure. Kur ne themi që apartamenti është sigurt, është i sigurt. When we say that should be repaired, it should be repaired. Kur ne themi që do riparohet, do riparohet. When we say it should be demolished, it should be demolished. Kur ne themi që duhet hedhur në tokë, duhet hedhur në tokë. I want to show you the principles of building that people can see, observe, and be secure that these principles exist, they can be calm and confident. Dua t'ju tregoj disa elementë thjesht për mënyrën se si duhen zbatuar disa rregulla thjeshta në. Can you show Yes. us inside? Okay. We should Hi. start from outside. Ola, më dëgjon? Dëgjoj? Ola. Atëherë në këto momente pas dëgjoj, po. Golan e do të hymë në ambientet e brendshme të do t'i afrohemi pallatit që po rikonstruktohet, është një pallat 7 katësh. What has happened here? First of all, we want to say something that is very common and very known. Së pari duhet të themi diçka që është shumë e zakonshme, shumë e njohur, shumë e ditur. The building, these kind of buildings are the structure, the structural engineering of the house. Do të themi që këto kolona këtu janë pjesa më e rëndësishme, pjesa e strukturës së objektit. A building is based on columns and beams. Ndërtesa bazohet mbi kolona dhe trar. If they are complete, they were undamaged, the structure, the building is solid. Se janë të plota, të padëmtuara, objekti është i qëndrueshëm, është solid. We see here a complete, unharmed columns and beams, Siç mund të shohim këtu një kolonë dhe një trar të padëmtuar, but we shall see inside the damages. por do t'i shohim nga brenda dëmtimet. I want you to explain about two different kinds of buildings. Yes.
Në këtë rast ne nuk kemi dashur që të bëjmë edhe një demonstrim se si është mënyra e duhur për të ndërtuar murin. Në krahun e djathtë, siç mund të shohim, kemi vendosjen e një murature që praktikisht është e gabuar. Sepse ajo ka qenë problemi ynë kryesor që kemi vretur këto ditë. Kemi bërë një demonstrim për treguar si është mënyra e duhur për vendosur tullat. Pra i kanë vendosur tullat gabim? Në një pjesë të madhe të objekteve që kemi verifikuar, kemi konstatuar po. There are some simple things that the citizens can do to reinforce the bricks, such as this material. It's a foam. Ka disa gjëra shumë thjeshta që qytetarët mund të bëjnë për të rregulluar dëmet të shtëpisë, siç mund të jetë shkuma që ne e përdorim për të izoluar, për të mbyllur dyert. Është një element shumë i thjeshtë që gjithkush mund ta përdorë për të siguruar apartamentin e tij. It gives the brick the stress needed to be stable. E bën tullën në këtë rast të e izolon dhe forcon dhe jep presionin e duhur që atë të jetë më stabil. And we do it to fill the distance between these bricks. Është e nevojshme për të mbyllur hapësirën midis tullave, nëse ka. Let's go inside. Le të shohim më. Vazhdojmë me inxhinierin Golan, i cili po na tregon se si do të operohet me fëmijët brenda strukturës 7 kaste pallati në paradite në Mund. This is Owen, one of my colleagues. Kush di anglisht për thonë këtu dali mani. It could be great. They will sit inside. Jemi gjithë gati? Yes. This is one of my engineers, Owen. He will explain one of the principles of how to reinforce the inside walls of this apartment. Inxhinieri në këtë rast Olen do të na tregojë se si do izolohet dhe si do përforcohet muri I brendshëm I këtij apartamenti. When we want to reinforce a brick wall, or for example, we do a stripe, reinforced stripes on the wall, so the wall can be stronger when we finish the work. Në këtë rast ne bëjmë fashaturën e murit në mënyrë që muri të lidhet dhe më pas bëjmë subatimin e murit që muri të jetë edhe më I fortë. We see here the cracks on this on this part. Explain what will going to happen with this crack and if it's harm or damage this building. Siç mund shohim kemi disa plasëritje në pjesën sipër dhe do shpjegojmë se si do izolohen dhe si do rregullohen në mënyrë që mos të jenë dëmshme pastaj. So these cracks here, it's not a damage that can be unsafe. So we just fill it with plaster and make the column again. Në këtë rast elementet që shohim nuk janë pjesë e strukturës, nuk janë dëmshme, thjesht vetëm do subatohen, do mbyllen gjithë plasariturat dhe do rregullohet në mënyrë të tillë që apartamenti duket si I ri. Këtu duket që është vend dorë, pra ka patur ndryshim të strukturës së vjetër sepse shohim një hark. Është thjesht diçka dekorative në këtë rast. Nuk ka asnjë element që mund të jetë pjesë e strukturës. Pra nuk është as kolona as. Jo, kolona është pjesa e brendshme. Qartë, as tra nuk është. Tra është sipër, por kjo pjesa mbushëse është thjesht vetëm dekorative. We can see here a wall that have been broken by the walkers. Shohim këtu kemi një mur që ne kemi flishur because it was severely damaged. Sepse ishte shumë I dëmtuar. There are some walls that should not be totally broken, but only repaired with plasters. Siç në këtë rast mund shohim që kemi disa mure që nuk janë totalisht dëmtuar, por mund të rregullohen vetëm me We see minor cracks that should be filled. Ka thjesht vetëm plasëritje të Shohim nga afër fundit rikonstruktuese që po bëhet në ambientin e brendshëm të pallatit, në katin e parë të tij, bashkë me Koloneli Golan jemi.
interesting. It's a new thing. When we were talking about the columns, that they are the structural solid of the building, Kur po flisim për kolonët që janë pjesa strukturës së objektit, we saw outside that none of them got damaged. Kam nga jashtë që asnjëra prej tyre nuk ishte dëmtuar. But inside, this one got damaged, Por nga pjesa e brendshme, kjo kolonë pati disa dëmtime. but it could be repaired. Por mund të riparohet. And for this technique, I want this lady to explain us what should be done here. Ne duam të tregojmë që jo çdo kolonë që është e dëmtuar nuk mund të riparohet, por mund të kthehet në një gjendje akoma më të mirë se ç'ishte në fillim. Në këtë kolonë kemi bërë kurimin e hekurave ekzistues dhe kemi bërë të mundur lidhjen e tyre me beton të markave më të larta se ç'është betoni që ishte aktualisht. Më pas kemi bërë përforcimin me këtë graut i cili është një markë të lartë. Kemi krijuar për ta përforcuar akoma më shumë kolonën ekzistuese. A garanton ky gjithë pallati? Patjetër, sepse këto janë kolona strukturale. Çdo punë që është bërë këtu është bërë sipas standardeve aktuale dhe eurokodeve dhe normalisht është një eksperiencë të cilën neve kemi pasur edhe më përpara apo në vende ku kanë pasur të tilla probleme. Kështu që kjo nuk është një risi ndoshta për objektin këtu, por nuk është një risi në botën e ndërtimit apo në këto lloj struktura. Kur keni ndërhyrë në kolonë, keni bërë skanimin e situatës të hekurave, të lidhjeve, apo thjesht keni parë mbushjen me beton fashaturë? Ajo është bërë një hapje të gjithë kolonës, duke parë nëse hekurat ishin apo jo të dëmtuara, duke parë që hekurat nuk kishin deformime, por kishin një korrozion për shkak të viteve të ndërtimit të objektit dhe normalisht është bërë një kurim i tyre duke përdorur materialet e duhura për këtë lloj problemi. Dhe sigurisht këto materiale pastaj që lyhet hekuri normalisht krijojnë adezione ndërmjet hekurit të mbrojtur dhe strukturës që vjen më pas me të gjithë procedurën që Ka shumë të tilla ndërhyrje ky pallat apo? Ne kemi parë të gjitha kolonat që kanë pasur nevojë për këtë ndërhyrje. Nuk është se të gjitha kolonat e këtij pallati kanë pasur nevojë për ndërhyrje të tilla. Normalisht aty ku është krijuar dhe goditja më e madhe në bazë edhe të valve që ka krijuar tërmeti. Normalisht neve kemi ndërhyrë vetëm në këto kolona që kanë qenë për ndërhyrje. We have other things to show, but will be. Yes. We can do it inside here. These people will prepare for this city to be even beautiful than she is today. And this is the final, before the painting, this is the final part of the building. After liquid beton, this one, plaster, and then we paint it. And I want to say that we have in Durrës, only in Durrës, about more than 800 buildings. Duhet them që kemi në Durrës mbi 800 ndërtesa. That amounts about 20,000 apartments. Rreth 20,000 apartments. 20,000 apartamente. And I think that it's a big challenge. Them që është një sfidë e madhe, but it can be done. Por mund bëhet. And I wish all the citizens here to be secure, and we will be always on your side. And I wish the mayor here of this municipality and Mr. Čuči, this is the responsible of this disaster, and Prime Minister and all the Albanian people to trust themselves, trust their people, trust their specialists. You have a very, very good people here. Are you sure for that? Because their specialists are building these structures. So how can you believe it yet? I saw many structures over the world that collapsed.
I've been in Haiti exactly 10 years ago. I extracted from the demolished buildings more than 200,000 people died. Here, everyone is precious for us, and there were 51 casualties, but most of the buildings existed. So it's not a human wrong here? This should be done right now. It's an opportunity to reinforce all the buildings. This could be a mass damage, but it's not a mass damage. For us and for all of us, it is an opportunity that should be taken in two hands to reinforce these cities. Kjo është një mundësi që po na jepet, që ne të kemi mundësi të riforcojmë këto objekte, që ta bëjmë edhe më të sigurt të qytet. Okay. Në të njëjtën mënyrë po operohet në të gjithë brezin, sepse na thanë që gjithë ky brezi që është I pallateve ka probleme. Basically, he's asking if you're operating the same way in all this area, the same buildings. These buildings here are most of them have the same damage. We call it DS3. There are 5 levels of destruction. Pjesa më e madhe këtyre objekteve që janë këtu kanë një nivel të ngjashëm dëmtimi. Ne I quajmë DS3 dhe janë praktikisht dëmtime që janë muratur. Most of the buildings here are looking the same. Pjesa më e madhe objekteve që janë në këtë brez kanë të njëjtat dëmtime. So we recommend on these principles that we just shown right now. Kështu që rekomandojmë që të bëjmë rikonstruksionin në këtë mënyrë siç kemi vepruar këtu. Okay. Thank you. Be safe. Good day. Thank you. Shalom. Shalom. Ola, më dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë, kemi ndjekur hap pas hapi, gjithçka ju keni transmetuar live nga Durrësi, po. Atëherë besoj se është e qartë Kolonel Golan që është në krye të ekspertëve izraelit të cilët operojnë në Shqipëri që prej ditës së tërmetit pranë punonjësve, inxhinierëve, grupeve shqiptare të cilat po merren me rikonstruksionin, por dhe me analizimin objekt për objekt, aty ku ka prishje tha Kolonel Golan do të ketë prishje, po aty ku ka mundësi për ristrukturim, sikundër janë këto pallate, I gjithë brezi I pallateve që është në krah të portit Durrësit do të operohet në këtë mënyrë. Sipas Kolonelit, këto pallate kanë kryesisht dëmtime murale, pra kanë të bëjnë me muret dhe jo me strukturat. Pra me strukturat përfshirë kolona dhe trar. Pra, aty ku ka dëmtime me kolona është operuar në këtë mënyrë, sikundër e shpjegoi pak më herët edhe inxhinieria shqiptare, është bërë përforcimi me beton më cilësor se sa betoni I përdorur dhe më pas është bërë edhe një përforcim me një strukturë hekuri. Por përgjithsisht është ndërhyrë në muratur, pra po përforcohen muret sepse sikundër tha Koloneli është punuar keq. Është punuar keq, tullat janë vendosur keq, tullat nuk janë lidhur ashtu siç duhet, janë vendosur në mënyrë të kundërt dhe nuk janë lidhur me llaç. Pra kjo ka qenë një nga problemet sipas Kolonelit që muret në Durrës kanë psuar këto dëme të mëdha dhe kolonat kanë qëndruar. Gjithnjë sipas ekspertit izraelit I cili ka, domethënë, drejton një grup të madh specialistësh, është lider në Izrael dhe mbi 200 ekspert punojnë në drejtimin e tij. Dhe eksperti sot me sa mësuam do të largohet nga Shqipëria. Që izraelitët qëndrojnë në vendin tonë nesër do të ikin? Është dita e fundit, po siç tha Allafin Kolonel Golan, ai do të vazhdojë të jetë në kontakt dhe në fund fare ai dha garanci që aty ku themi ne ky pallat qëndron dhe mbajnë në përgjegjësi. E kuptoj. Erion, faleminderit për gjitha udhësitë që ju përsëllet drejt për së drejti. Po? Madje bëri dhe një shprehje, pra bëri dhe një premtim të fortë që unë jam gati të vi me fëmijët e mi të banoj te ky pallat.
Po, e bukur. Ndërkohë, i kërkojmë operatorit nëse mundet na fokusoj pak punën që po bëhet konkretisht në këtë pallat, në këtë godin. Ishte kolonel Golan, i cili për mediat sqaroi të gjithë punën që është bërë dhe po bëhet, pra mënyrën se si po punohet nga ekspertët izraelit në vendin tonë, të cilët që prej rënies së tërmetit të 26 nëntorit, kalimit fazës parë e deri në momentet që flasim bashkë kanë punuar në të gjitha këto godina që janë konsideruar një pjesë të pabanueshme, një pjesë të banueshme, por është dashur ndërhyrja e tyre, bashkëpunime edhe me ekipet shqiptare për restaurimet, rekonstruksionet. Pra ju e dëgjuat vetë kolonelin Golan, i cili tha kur ne themi që një godin është e sigurt, ajo është e sigurt. Kur ne themi që një godin duhet riparuar, rekonstruktuar, duhet ndodh kështu. Dhe kur ne themi se një godin duhet shëmbur, ajo patjetër që duhet shëmbur sepse nuk është e sigurt. Ai për gazetarët deklaroi se ne do të vazhdojmë të jemi në anën tuaj, në anën e popullit shqiptar. Kanë punuar me mish e shpirti izraelitët në vendin ton për të rimëkëmbur këto godina të cilat u goditën nga tërmeti i 26 nëntorit. Si kjo godin që shikojmë këtu, ka dhe të tjera në këtë brez, dhe koloneli izraelit, pyetje së kolegut Skënda, ju përgjigj se gati të gjitha këto ndërtesa në këtë brez kanë pothuajse të njëjtat dëmtime. Pra riparimet, rekonstruksionet kanë qenë të njëjta në gati të gjitha këto godina të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit.